Të dashur punonjës të Radio Dugagjini, urime 25 vjetorin e radios tuaj. Ju faleminderit shumë për bashkëpunimin dhe profesionalizmin, për mirë informimin e qytetarëve rreth aktiviteteve të Ministrisë së Ekonomisë dhe veçanërisht për informimin rreth masave të eficiencës që i ka ndërmarrë Ministria e Ekonomisë për gjatë këtyre viteve. Urime.